Situata e sigurisë në Kosovë dhe në Ballkanin Perëndimor, partneriteti në shumë fusha dhe mbështetja në fushën e sigurisë ishin temat kryesore të takimit që zënë vendës kryeministria dhe ministria punëve të jashtme të diasporës e Republikës së Kosovës, Donika Gërvalla, pati në marginat e konferences së sigurisë në Mjune me sekretaren e shtetit në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Republikës Federale të Gjermanisë, Susan Baumann. Si pas një komunikati nga Ministria e Punve të Jashme dhe të Diasporës, gjatë takimit bilateral, Ministria Gërvalla vuri në pave primet e vazhdueshme destabilizuese të Serbisë, nevojën në ndërmarjes e hapave konkret në ruajtjen e paqës dhe stabilitetit në Ballkanin Perëndimor.